Kosovë, pra jetën në Londër tash disa vjet. Kur vinin Kosovë, a shihni se ka ndryshuar Kosova me Severin Kurti? Ose nëse ka ndryshuar unë jam minimalist, apo për të kesë? Unë jam minimalist, se ti nuk është e pres shumë. Oh. Jam i vetëdijshëm për vërtetësit. Nuk du me fajsu kërken kështu si 100%. Nëse hymë tash në kohën e dialogu që flasim, unë nuk jam i prirur me fajsu Kurtin 100% me gjitha gabimet taktike që i ka bo. Se e di që është do një vëqeqet, ja. Që së është fort buri mirë dhe që provokane tjera tjera. Kështu që nuk bija aty. Por dhe është minimalist dhe më kujtu para 3 vjetë e gjyqe për mendit Dardanin, kur isha në listën e AK-s, kisha me i mëndu vetë që përmendojmë sëtë, 3 pika. Unë e morë me zgjedhe shumë, partive tjera që kemi dizajnu ato fushatët. Ta shësha për vete. Si minimalist isha dhe realist, duke me mëndu qka me të vërtet, unë gudzaj, se gudzaj, me i premtu dikujt nëse unë dali premtaj, qka është aja. I përmendi, ato kanë qenë mundi me i po. Kanë qenë 3 pika, thjeshta. Digitalizimi i shkollave, që jemi në shekullin e kaluam. Ne jemi në shekullin e kaluam, ne nuk jemi këtë shekull. Në digitalizim i shëndetësisë, ta qujnë librez, qujnë si dush një databazë, që nuk ekziston, që shumë rrezik, shumë keq, është. Këto janë të mundshme kom besuan me këto APA sot me këta djemtëri, me se diçka që bëhet, me një buxhet, me një vullnet, kom besu. Dhe treta ka qenë, sigurisht, siguria, që kemi para po, kemi ditë dhe një buxhet minimum 300 milion duhet sot. Minimum 300 milion. Po më shumë. Për ushtri e ki fjallën. Po. Është dyfishu, kam përshtypjen. Po, s'mjafton, s'mjafton. Është në plan 10 vjeçar. Po, nuk mjafton ajo. Është në kuadër të planit 10 vjeçar. Kur votu ushtria, është votu, më fal. Po, është planin për se kam rrjetë. Tu e di çka po flas shumë mirë. Kur është votu ushtria, kam qenë deputet. Dhe Ramush Haradina ka qenë kryeministër, ligji ka ardhur dhe ka qenë ajo vot ka qenë lidhne edhe me një plan 10 vjeçar për investimet që mund dhe duhet të bën në ngritjen e kapaciteteve. Nuk i ka shtuar kjo qeveria ato. Po, jo mjaftueshëm. Plani 10 vjeçar që kemi votuar edhe qeveria thotë kam dyfishu buxhetin. Po. Kurti sa gjithkohës thotë kam dyfishuar. Po, ka dyfishuar, është vërtet. Po, buxheti është shumë i vogël, si tjetë. Mirë që e ka dyfishuar. Po. Është ka dyfishuar, largasoj, shumë mirë, por ka qenë shumë i vogël dhe nuk mjafton dorë shumë larg. Do edhe një herë kjo do të mund dyfishu, sa më shpejt. Pavarësisht çka thotë shkollaku, çka thotë Dardani, kjo është me rëndësi jetike. Se për shembull ti thu mirë, çka kam bërë, çka kam bërë kesë dhe me çka shkojmë fushat, çka i thonë njerëzve kur i fushat? Unë jam minimalist. Ja, ju përmbushëm këtë. Unë jam minimalist, dështuam këtë. Unë prap në ato 3 pika isha. Unë do të isha i kënaqur sot. Mirë, por Albin Kurti ke vlerësuar se çka u bë. Në mandatin tjetër, unë thon, sigurisht ai arrin me digitalizuar shkollën. Kur ka mbri, po, se është në fund. Në këtë fushat, nëse ai thotë mua, o Dardan, unë do ta digitalizoj shkollën. Unë do të digitalizoj shëndetësinë, do të bëjmë më mirë. Oh. Aq minimalim unë. Dhe po, do të dyfishoj edhe njëherë këtë buxhet, unë jam i kënaqur. S'kërkoj më shumë. Po ai mund të thotë se mund të thonë edhe të tjerë njësoj, po. Jo, çor, po ai ky tjetë, jo, cili tjetë, po këto janë kërkesat e mia, me këto ti mund blen se votues. A keni ju analizë se çka është arrit deri tash dhe me çka mund të bëjmë? Ja, ti do të kur vjen këtu, kur vjen këtu, kënaqërt kjo të përshtypja që është nol koha. Që kemi qenë i farloj kome, që është normale, mas lufte, dhe jemi zgju të është si pak në ka ikë, bota me allët e veta, ka nejtë gjanat, nuk jenë si kanë qenë, normalisht. Na jemi pak dëvënum, kom për shtype që jemi dëvënum 2004-2005 majtë, po. Ma së kom të bëj me këtë moment. Po. Një 10 djetë i kemi humbë, e di unë si i kemi humbë, i sholla së përmendim të dhe tjera, ta manë që ato së mi përmendim të është. Ne kemi dikë që i fitoj 50% për të ndryshuar, pra. Po, se si ishte deri atë. Unë çka po vrej te njerëzit që pyetën tonë, unë po vrej që njerëzit janë të kënaqur. Njerëzit janë të kënaqur, dhe unë nëse njerëzit janë të kënaqur, unë i uroj dhe i ftoj sot votën qeveri 90%. Kë po e vrej se është i kënaqur. Po njerëzit 51% janë aqinat qi që nuk ta pranojnë. Unë e gëzohem, dhe unë nëse ti ke votu dhe e knoqën, unë jam rregull. Se ju vetë jeni kritik, ju jeni kritik ndaj qeverisë. Po ju po thoni se njerëz shumë gjona. Për shumë gjona. Por jo 100%, sigurisht se thash, jam disa gjona që nuk i fajsoj a priori.